ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Sot në Bruxelles po zhvillohet takimi i radhës së Kurti Vučić në fokus zbatimi marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit. Kuvendi i Kosovës filloi punimet për sesionin vjeshtor, opozita kritikoi qeverinë duke thënë se po dëmton vendin. Numri i viktimave nga përmbytje në dernat e Libis mund të arrijë në 20.000, thonë zyrtarët libian. Moti sot kryesisht me diell, temperatura më e lartë 29 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mesditës. Unë jam Ajlinda Dodo, operator në transmetim Bahri Morina, ndërsa redaktori i edicionit Fadil Gashi. Në Bruxelles përmbahen sot takimet e nivelit të lartë, lidhur me dialogun Kosovë-Serbi. Fillimisht, përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell dhe emisari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak kanë zhvilluar takimet të ndara me kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ndërkohë që ka filluar dhe takimi trapalësh Kurti-Vučić me ndërmjetësuesit e BE-s. Për rëndësitë të tjera tani kemi në linjë të drejtë për drejtë korrespondentën e RTK-s në Bruxelles, Gjeraçina Tuhina. Gjeraçina, cilat janë zhvillimet më të fundit lidhur me takimet e sotme? Po, Majlinda, ka nisur takimi tre falësh BE Kosovë-Sërbi, kur rëf tryezë së përbashkët janë ullur liderët për katë shkry ministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti Sërb Aleksandar Vučić. Është ky takimi cili nuk pritet të jetë ndë një rezultat konkret, por ja që e ka peshën e veçantë marë parasysh të përzhvillohet pas trazirave në veri të Kosovës, me qëfar edhe më shumë u ashpërcuan raportet Kosovë-Sërbi, mirë po njëkosisht edhe Kosovë bashkim evropian, sepse përgjithsinë më të madhe për kretat që farë ndodhi në veri në muajin e maj, Bruxellia ka hedhur ekskluzivisht qeverisë të Kosovës. Si do që tjetë, për bashkimin evropian do nuk ka pritje të mëdha se do të provojnë do një rezultat konkret, më gjithatë është shumë e rëndësishme se liderët janë pajtuar që të vinë në Bruxelles që të vazhdojnë procesin e dialogut i cili kishte ngjecur apo ishte pezulluar në një moment pas trazirave në veri, sepse mendoj se nuk ka vend për të diskutuar për dialog, për derisa nuk qetësohet plotësisht situata në veri të Kosovës. Nuk ka informacione se sa mundet të zgjatë këtë takim, asnjëherë gjatë dialogut nuk dihet se sa zgjat, mirë po edhe nga kozgjatja kozgjatja mund të jetë edhe indikacion nëse gjërat po lëvizin në ndonjë drejtim të duhur apo jo. Majlinda? Faleminderit Gjeraçina për informacionet të tjera, ne do dëgjohemi sërish. Vazhdojmë tutje zëdhënës i qeverisë për parim kryeziu i Radio Kosovës dhe nga takimi sotëm në Bruxelles, ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe kryetarit të Serbisë Aleksandar Vučić, pret zbatim të plot të shpejt dhe pa kushte të marrëveshjes së nënshkruar ndërmjet dy vendeve. Presim që pika kyçe e takimit të jetë diskutimi drejt finalizimit të planit të sekuencimit të zbatimit të marrëveshjes bazike, i cili duhet të jetë i drejtë, i balancuar dhe gjithëpërfshirës, ka thënë kryeziu. Sot në Kosovë po qëndron presidenti i Lëvizjes Pan-Europa për Gjermani Bernd Posselthaj. Në orën 17 do të pranoj medaljen presidenciale dr. Ibrahim Rugova, ndërsa do të ketë takime me shumë zyrtarë të lartë të vendit, me styre me kryeparlamentarin Glauko Njufca dhe ministra në jashtë me Donika Gërvala. Posselt është presidenti bashkimit Pan-Europian të Gjermanis, antari komitetit ekzekutiv të partijës CSU, ndërsa ka qenë edhe raportues për Kosovën në Parlamentin Evropian për një kohë të gjatë. Nga vitin 1994 deri në vitin 2014 ka qenë eurodeputet, kurse që nga vitin 1990 ka qenë një përkras i lirisë dhe pavarësisë. Kosovës, Posel ka qenë për më shumë vite miku dhe kolegu më i afërt i Otto von Habsburgut dhe mik i ngushtë i presidentit Ibrahim Rugova. Euleksi është duke pasdisur sot shtëpinë e ish pjesëtarit UÇK-s Behar Berisha, ndërka qenë dhe nuk dihet nëse gjatë bastisjes ka pasur persona të arrestuar. Holësit i sjellë Arbenita Mërmullakun. Njësitë e policisë e Oleksit janë duke e bastisur një shtëpi banimin në kodër të trimave në Prishtinë. Sipas raportimit të medjave, shtëpia është e Behar Berishës, ish pjesëtari i Ushtrisë Shqimtare të Kosovës. Berisha ishte bashkëluftëtari i sheprorit të UÇK-s Sali Mustafa, i cili ndodhet në burgun e Hagës duke pritur zgjidhjen për kitazim me apelin e tij kundër aktgjykimit të shkallës së parë. Përndryshe, dje me urdhër të prokurorisë së dhomave të specializuara të Kosovës të Hagë, zyrtarët e Oleksit ja kanë konfiskuar
telefonin Arben Mustafës, vëllait të Salim Mustafës. Lajmin e ka konfirmuar avokati i tij Betim Shala, i cili tha se kjo është bërë me vendim të gjyqtarit të gjykatës së dhomave të specializuara në Hagë. Ekziston dyshimi i kryerjes veprës penale pengimi drejtësisë, për momentin vetëm ky hap procedural është marrë, pra konfiskimi i telefonit, tha Shala. Ndërsa të dielën është ndaluar për disa orë ish deputeti Najt Hasani, i cili raportuat si është konfiskuar telefoni mobil. E të martën u ndalua dhe u dërgua në bazë të misionit të Oleksit në fush Kosovë dhe ish komandanti OÇK-s Rustem Mustafa Remi, të cilit po ashtu i është konfiskuar telefoni. Konfiskim të telefonave ka pasur edhe të disa ish pjestar të OÇK-s. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, në gjykimin ndaj thaçit të tjerëve po vazhdon dëshmin e tij dëshmitari 25 të Douglas Young, ish oficer i ushtrisë britanike. Ky dëshmitar dëshmin e ka filluar dje duke u përgjigjur pyetjeve të zyrës së prokurorit të specializuar dhe kundër pyetjeve të ekipit të mbrojtës të Recep Selimit. Kuvendi i Kosovës filloi punimet për sesionin vjeshtor. Opozitarët kritikuan qeverinë për punë të dëmshme për vendin. Tri partitë opozitare thanë se synojnë rrëzimin e qeverisë kurti dhe mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Ndërsa nga vendendosje folën për lojrat mesdhetare Prishtina 2030, organizimi i cilave thanë se është arritje e madhe për Kosovën. Pajtim Çuni. Me një minut heshtje në nderim të mira viktimave të përmbytjeve në Libi dhe tërmetit në Maroko, Kuvendi i Kosovës filloi punimet për sesionin vjeshtor. Në nisje të seancës, partitë opozitare kritikuan qeverinë Kurti për, siç thanë, skandale korruptive e punë në dëm të Kosovës. Këto duhet të ndalen e vendi duhet të shkojnë në zgjedhje të reja, tha shefi i deputetëve të PDK-s Abelard Tahiri. Ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës nuk do të mbështesim në asnjë votim, në asnjë marrëveshje ndërkombëtare, në asnjë preklish. Angazhimi jon do të jetë që kjo legislaturë të marrë fund sa më shpejt. Mandatet ju kthehen qytetarëve dhe vendi shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Nuk meriton të vazhdohet në një legislaturë me gjitha këto keqpërdorime. Në emër të LDK-s, deputeti Triton Selmanaj po ashtu tha se qeveria po punon në dëm të vendit. Edhe sot ditë na duan neve që ekonomia e Kosovës të demolohet, të gjunizohet nga sanksionet kundër Kosovës. Të nderuar deputet, ajo çka është e konfirmuar është kjo logjikë qeverisë po punon kundër interesave kombëtare të Kosovës. Ndërkaq, i pari i AK-s Ramush Haradinaj tha se qeveria Kurti po i sjell goditje të një pasnjëshme Kosovës, andaj edhe duhet të shkarkuar. Dita e sotme kur Kosova si pal ulet në tavolinë, pra e ndëshkuar, e dënuar paraprakisht me sanksione, duhet na jep alarmin që të bashkojmë votën në mocion mosbesimi për qeverinë Kurti, ta nxjerrim Kurtin, ta nxjerrim Kosovën nga drejtimi i gabuar. Gjatë deklarimeve jashtë trendit të ditës në emër të vetvendosjes, deputeti Ardian Gola foli për organizimin e lojrave mesdhetare Prishtina 2030. Lojrat mesdhetare 2030 janë më shumë se një ngjarje sportive, ato janë një shans për Kosovën për të shkëlqyer dhe zhvilluar në shumë aspekte. Nga mobilizimi rinor dhe shoqëror, hapja e vendeve të reja të punës, ndikimet e turizmit në vendit dhe deri te diplomacia kulturore përmes sportit. Në seancën e parë me sira do diskutohet për propozimin rezolutën për punën dyvjeçare të qeverisë Kurti, ndërkaq nga ora 14, kuvendi pritet të mbajë seancë të jashtëzakonshme me pikën e vetme të rendit të ditës, debat parlamentar lidhur me dështimin e qeverisë për sigurimin e teksteve shkollore për nxënësit për vitin shkollor 2023-2024. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Instituti Kosovës për Drejtësi prezantoi raportin hetimet e mangët a gjykimet e imën ta hulumtusi kësa organizatë Gëzim Shala, tha se gjatë monitorimit kanë gjetur se ka zvaritit të theksuar atë krasët e politikanve të akuzuar për veprat të ndryshme penale, si dhe rastet e përshkrim të lëndëve të tyre. Mirim e ta i rukaj. Gjatë prezentimit të raportit të monitorimit të departamenteve të përgjithshme divizionet penale, u tha se në rastet e politikanëve ka zvarritje për te zvarritjes. Hulumtuesi Gëzim Shala nga Instituti Kosovës për Drejtësi, si shembull mori rastin e deputetit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Pal Lekaj, si dhe rastin e parashkrimit të lëndës ndaj ministrit të brendshëm Gjelal Sveçla. Rastin e ish-ministrit tani deputetit Pal Lekaj, për shembull rasti i ministrit aktual të punëve të brendshme që këtë vetë ka rritur para shkrimin, pra bëhet fjallë për një vepër për huliganizm, i cili ka qenë duke u trajtuar nga ona e gjyqtarit Erol Goshi, tani më ka arritur para shkrimin absolut. E për trajtimin jo efikas të rasteve të politikanëve nga gjyqësori dhe mos respektimin e afateve ligjore, Instituti Kosovës për Drejtësi nga monitorimi sistematik që i ka bërë sistemit të drejtësisë ka evidentuar rastet e tilla edhe nga vitet e mëhershme që krijon një perceptim negativ tek publiku për mungesë të guximit të trajtimit të rasteve
të politikanëve nga ana e gjykatave, veçanërisht nëse rastet kur të njëjtëve u parashkruhen lëndët. Është jashtëzakonisht problematike për shkak se përpos amnistimit që bëhet përmes parashkrimit dërgon një mesazh negativ dhe cenon besimin që publiku duhet ta ketë në sistemin e drejtësisë. Sipas Shales, Instituti i Kosovës për Drejtësi ka gjetur raste kur sistemi i drejtësisë ka ndjekur edhe gjykuar raste të veprave penale të rëndësisë së vogël, të cilat sipas kodit penal nuk paraqesin vepër penale, madje dënimet e shqiptuara në këto raste kanë qenë pothuajse të ngjashme me raste të veprave penale të korrupsionit. Ndryshe, në raport paraqitet edhe ngarkesa e gjykatave që kanë mbi 30.000 lëndë të pazgjidhura dhe mbi 40.000 lëndë në punë, ndërkaq sipas raportit prokuroritë e vendit kanë mbi 70.000 lëndë të pazgjidhura. Nesër përfundon afati për të regjistruar për kalen në pension në parcial kontribut dhënës për pensionistët dhe larguar dhunshëm nga puna në vitet e 90-ta që nuk i kishin 15 vjet punë përvoj në shoqatën e pensionistëve thonë se nëse nuk zgjatet afati, shumë pensionistë mund të mos regjistrohen për kalen në pension kontribut dhënës. Pajtim Çuni. Pas miratimit të ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për skemat pensionale të financuara nga shteti, me cilin u largua kriteri për domosdoshmërinë e 15 viteve përvojë pune para vitit 1999 për përfitimin e pensionit kontribut dhënës, po vazhdon regjistrimi për kalim në pension parcial kontributiv. Afati për regjistrim përfundon më 15 shtator. Sipas kryetarit të shoqatës së pensionistëve, Niazi Gashi, nëse nuk zgjatet afati për aplikim, shumë pensionist mund të mos regjistrohen. Nuk jemi për afatizimin rigjid të aplikimit, sepse jo mosh janë moshuar edhe harrojnë. Shpresoj që aja fat ka më vazhdu, sepse nuk mund të ndërmora të drejt atë dikujnë, apëse s'ka mujtë me apliku dhe me 15 shtator. I pari pensionistëve të Kosovës ankohet për munges bashkëpunimi me qeverin, teksa shpre dyshime se do të ketë vonesa në verifikimin e aplikimeve dhe njojën e së drejtës në pension parcial kontributiv. Për ta kjo çështje është minore, nuk është minore sepse secili individ është botën vetë dhe një ditë me cilën pa bukë është e gjatë se lënë me javë me mujtë të ra. Kështu që unë jam skeptik që këta kanë me realizu si vjetë, nëse realizuën dhe i ka gjysa vitë të arshëm, kështë me qeni knoqë. Radio Kosova ka pyetur Ministrinë e Financave se sa është numri i pensionistëve të larguar dhunshëm nga puna gjatë viteve të 90-ta, të cilët kanë aplikuar për kalim në skemën parciale kontributive dhe se kur pritet të fillojë verifikimi i aplikimeve, por përkundër interesimit dhe pritjes disa ditore, nga kjo ministri nuk kanë kthyer përgjigje. Është hapur panajiri për të rinjtë me nevojat veçanta me moton gjithëpërfshirja në punësim organizuar nga Save the Children në bashkëpunim me Odën Ekonomike të Kosovës dhe Forumin Kosovar për aftësitë e kufizuara. Personat me aftësitë e kufizuara dhe pjesëmarrësit në këtë panajir vlerësuan se kjo është një mundësi e mirë për ta dhe që të përballen me sfida të shumta. Ardiana Hezeri. Me motën gjithëpërfshirja në punësim në Kosovë për herë të parë këtë vit është organizuar panajiri për të rinjtë me nevojat të veçanta. Se organizimet të tilla janë të rëndësishme pasi personat me nevojat të veçanta përballen me shumë sfida, e thonë vetë ata. Sabina Loçani, person me aftësitë kufizuara, i tha Radio Kosovës se deri me tani nuk ka arritur të punësohet dhe se po përballet me shumë sfida. Jo, nuk është ofruar. Gjithmonë na kanë marginalizuar neve, më mafru për shembull punë. Çfarë më me punë? Unë që ka dur, a më kërshkom asistant, unë e jam halo me aftit i kufizuar, se më të bëtejt të mërë. Me rastin e hapjes e këti panajiri, drejtori organizatër Save the Children, Ahmet Kryeziu, thasë iniciativat e tila janë të rëndësishme dhe i bëri thirje institucionëve përgjegjëse të bëjnë më shumë në këtë drejtim. Por mes këti panajiri, në bëjnë thirje institucionëve përgjegjëse, sektori privat dhe partnerët të shoqërisë civile që të rrisin me tutje ambicjet për të vepruar në ndërgjegjësitë të publikut të gjerë, promovimin e vlerave dhe praktikave gjithëpërfshirëse për të shoqëri dhe drejtë të ardhur për të punës. Edhe drejtori i Forumit Kosovar për aftësitë e kufizuara Bujar Kadriu tha se këta persona përballen me shumë sfida dhe punësimi i tyre është i garantuar me ligj, por për fat të keq nuk po gjen zbatim. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Lulzim Rafuna tha se ky institucion ka përkrahur dhe do të vazhdojë të përkrahë integrimin dhe punësimin e personave me aftësitë e kufizuara. Në këtë panajir po marrin pjesë mbi 30 kompani të profileve të ndryshme. Lajme nga bota.
Numri viktimave nga përmbytjet në Derna të Libis mund të arrinë 20.000, deklaruan udhëhecit e qytetit të shkatruar. Zyrtarët paralajmëruan për rrezikun e madh nga përhapja së sëmundjeve për shkak të numrit të madh të kufomave në ngërmada dhe në ujë. Gjulie Regja. Plazhi është i mbushur me këpucë, lodra fëmijësh, mobilje. Rrugët janë të mbuluara me balë, të pemë të rrëzuara, vetura të përmbysura. Të rrethuar nga kjo gjendje, familjarët vazhdojnë të kërkojnë të afërmit të tyre. Umbëm 30 veta nga familja jonë. Nuk kemi gjetur asnjë deri tash, thotë një i mbijetuar. Sipas OKB-s, rreth 10.000 veta konsiderohen ende të humbur, ndërsa zyrtarët të qytetit paralajmërojnë se numri i viktimave mund të arrijë në 20.000. Ata përballen me kritikat e ashpra nga udhëhecit e qyteteve tjera në vendin e konflikteve ndërmjet administratave rivale. Ishte e qartë se pendat kanë probleme dhe kanë nevojë për rinovime, thotë kryetari i Tripolit Emet Kalaifa. Vetëm pas stuhis u njoftua se dy qeverite rivale në Libi po bashkërendojnë përpjekje jetë në ofrimin e ndihmave për qytetin Derna. Deri tash në Derna kanë arritur ekipe kërkimi e shpëtimi nga disa vende. Zyrtarët dhe gazetarët në teren vlerësojnë se atje janë të nevojshme dhe ekipe të specializuara për gjetjen e trupave të pajetë. Sipas tyre ekziston rreziku i madh nga përhapja e sëmundjeve për shkak të numrit të madh të kufomave në ngërmada dhe në ujë. Parashikimi i motit. Bivendin tonë sot mbahen mot me diell, sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperatura më lart pritet të arrijë në 29 gradë Celsius. Ishin këto dhe gjitha materialet të përgatitura për këtë ditën lajmësh. Faleminderit për vëmendjen.